Wieder. Në ndëmëdhjet. Pra, ligi për të rinë në ndëmëdhjet. Kur Zoti Perëndia i të ketë çfarosur kombet dhe vendeve që të jep dhe ti do të kesh të buar dhe do të banosh në qytetet e shtëpitë të tyre, do të veçosh tri qytete në mes të vendit që Zoti Perëndia i të jep si trashëgimi. Do të përgatisësh rrugë dhe do të ndash në tri pjesë vendin që Zoti Perëndia i të jep si trashëgimi me qëllim që çdo vrasës mund të strehohet në të. Dhe ki është rregull për vrasësin që strehohet aty, që të shpëtoj jetën e ti, kushdo që ka vrarë të afërmin e ti, pa dashje, pa e urujer më parë. Kështu, kur dikush shkon me shokun e ti në pil për të prerë dru, dhe ndërsa i bie një dru me sopatë spata del nga bishti dhe godet shokun që pastaj vdes, ai person do të strehohet në një nga këto qytete, dhe do ta shpëtoj jetën, sepse akmarsi i gjaku ndërsa zemërimi i ulon në zemër, të mos e ndjek vrasësin, dhe ai të arri kur rruga është shumë e gjatë dhe ta vras, sepse nuk e meriton vdekjen, sepse në të kaluarën nuk ishte urier shokun e tij. Prandaj, të urdhëroj në këtë mënyrë, veço tri qytete në rast se më pas Zoti Perëndia i zgjeron kufit e tu, ashtu si është betuar etërve të tu, dhe ta jep tër vendin që të kishte premtuar, tua jep të etërve të tu. Në rast se ti respekton këto urdha që unë t'i jap sot, duke e dashur Zotin Perëndin tënd, dhe duke ecur gjithnjë në rrugën e ti, atëherë ti do të shtrosh tri qytetet e tjera, tri të parave, me qëllim që të mos derdhe gjaki pa fajshëm në mes të vendit që Zoti Perëndia i të jep, si trashëgimi, dhe ti të mos bësh fajtor për vrasje. Por në rast se një njeri u rend të afërm në ti, i zëprit dhe sulmon dhe plagos për vdekje, dhe pastaj strehohet në një nga këto qytete, plejt e qytetit të ti do të dërgojnë ta marrin që andej dhe do të adërzojnë të akmarsi, të gjakut që të vritet, syri yt nuk do të ketë më shirë për të, por ti do të heqësh Izraelit fajin që ka derdhur gjak të pafajshëm dhe kështu do të kesh mbarësi. Nuk do të lëvizësh kufit e të afërmit tënd të vendosur nga pasardhësit e trashëgimin dhe nuk do të gëzosh në vendin që Zoti Perëndia i të jep në zotrim. Një dëshimtar i vetëm nuk mjafton për të akuzuar dikë për çfarëdo krimi apo mëkati që ka kryer. Fakti që do të përcaktohet me deponimin e di ose tre dëshimtarve. Në rast se kundër dikujt ngrihet një dëshimtar i rem dhe akuzon për një krim, atëre di njerëzit midis të cilëve zhvillohet mos marrveshja, do të paraqitet përpara Zotit, përpara pritërive dhe përpara gjykatësve në funksion në ato ditë. Gjykatësi do ta hetoj me kujdes çështjen dhe në rast se del që ai dëshimtar është një dëshimtar i rem që nuk ka deponuar gënjeshtra, që ka deponuar gënjeshtra kundër vëllait, atëherë do t'i bëhni atij atë që kishte ndër mend, t'i bënte vëllait i tij, kështu do ta shkuni të keqen nga mezi juaj. Të tjerët do të mësojnë dhe do të trëmben, dhe qish atëherë nuk do të krijet më në mes tuaj një veprim kaq i keq. Syrit nuk do të ketë mëshirë, por do të përmbahet rregullit për jetë, si për si, dhëm për dhëm, dorë për dorë, këmbë për këmbë. Amin. Ky është ligji i vëllezër i Mojsiut, i cili u dërgua nga Perëndia nëpërmjet Mojsiut,
që të njohin njerëzit se çfarë do perëndia dhe çfarë duhet njeriu të bëj. Por, nuk i jep ligji forcë që të zbatoj njeriu dëshirën e perëndis, atë të cilën i zbulon perëndia me ligjin e tij. Do me thënë njëh njeriu se çfarë duhet të bëj, por nuk ka forcën para Zotit që ta zbatoj. Gjithashtu, nom ligji u dha nga Mojsiu në përmjet perëndis, që të njohi njeriu se çfarë nuk duhet të bëj. Do me thënë, çfarë është ajo që përpara perëndis është mëkat, shkelje, mëkat dhe padrejsi. Por nuk i jep mundësin të çlirohet nga mëkati. Do me thënë, i zbulohet se çfarë duhet të bëj, por nuk i jep fuqin që ta zbatoj. Dhe i zbulon se çfarë nuk duhet të bëj, dhe nuk jep fuqin që të çlirohet nga mëkati. Në kundërshtim komplet që thot fjale perëndis, që fjale perëndis, biri perëndis i vetëm linduri u bë mish, jetoj midis nesh, komplet të hirë dhe të vërtet, sepse perëndia u jep, u dha nga Mojsiu, por hiri dhe vërteta u bë në përmjet Jezu Krishtit. Do me thënë, pare se të vinte Jezu Krishti në tokë, hiri dhe vërteta nuk ekzistonin. Hiri dhe vërteta u bë me shfaqjen e partë të Jezu Krishtit. Dhe kjo, vëllezër e dashur, është shumë e rëndësishme që ta njohim këtë. Dhe pse është kaq shumë e rëndësishme që ta njohim? Sepse të gjithë Bibla është i shkruajtur nga Perëndia dhe interesushëm për të mësuar dhe për ndrekje, që të njohi njeriu i Perëndis se çfarë është dëshira e Perëndis e mira dhe përsosura, dhe duke zbatuar atë nga hiri dhe nga forca e Perëndis, do të mundet njeriu, të jetë dhe të jetoj i përgjithshëm para Perëndis. Hiri Perëndis nuk është që të mbulohet mëkati, pra, ashtu si shton njerëzit, që mbështetin këtë me shumë, do që hiri mbulon të gjitha, jo, nuk është e vërtet. Hiri Perëndis, që u bë dhe jepet në vetëm në përmjet Jezu Krishtit, ka këto përfundime. Jep mundësin të njeriu, jo të mbuloj dhe të jetojnë brenda në mëkat, por të çlirohet nga mëkati. Dhe jep mundësin të njeriu, që është shumë serioze, kur e di se çfarë duhet të bëj, të atë mundësin dhe forcen që të jetë zbatuar si ligjit, jo vetëm thjesht një tifoz. Në dhjetën e vjetër pra, ndërkohë që i premtoi Perëndia tokën e premtimit, i dha forcë që ta bëjnë për të tyre, dhe e bërë, dhe krijesuan të gjitha, me qëllim që, si trasheguan qytetet të gatshme, dhe banuan në shtëpira të gatshme që nuk ishin as ndërtuar qytete as shtëpira. Dhe kjo, vëllezër të dashur, është trashëgimia e Perëndis. Na jep gjëra të cilat ne nuk jemi munduar për to. Në dhjetër e vjetër qytete dhe shtëpira, kurse në dhjetën e re, na jep, vëllezër të dashur, hirin, lavdin e ti, forcën e ti, na jep premtime, urdhërime, të gjitha çfarë janë të shkruara në dhjatën e re, në realitet është një fjalë profetike e drejtuar drejt nesh. Ap dhjatën e re dhe të flet Perëndia. Ap dhjatën e re dhe të premton Perëndia.
apë dhjatën e re, ungjillin e Jezu Krishtit dhe të dhurohet mbretëria e Kijeve, e Perëndisë. Nuk është si dhe s'pos, po është drejtësia e hirit të Perëndisë. Është drejtësia Perëndisë që të dhuron këto gjëra, me qëllim që të zbatosh si mbas dëshirës të Perëndisë. Paqja Perëndisë të dhurohet, me qëllim që të parashikosh, të parashkosh, të përballosh çdo vështirësi dhe përfundimisht të dhurohet gëzimi nëpërmjet frymës së shenjtë. Kjo është mbretëria e Perëndisë, drejtësia, paqja dhe hiri frymës së shenjtë. Në dhjetën e vjetër ekzistonte një ligj i tmerrshëm. Jetë kundër jetës. Jepte mundësinë, domethënë Perëndia, me ligjin se çdo njeri tek çdo njeri, në qoftë se i vrisje fëmit, e njeri fëmi, a i kishtë drejt të vrisje dhe tek tjetëri fëmin e ti, do me thënë akmarje. Sy kundër syrit, dhëmb kundër dhëmbve, këmb kundër këmbve, duar kundër duarve, të jepte dhe jo thjesht të jepte pushtetin që ta bësh, ta zbatoje, do me thënë, por dhe në qofë se e zbatoje këte, quaj drejtësi Perëndie dhe ishe i pafajshëm. Por, çfarë do të thotë kjo? Do të thotë që në qofë se dikush të nxirrte syrin, njërisi ti mos shko të nxjerrësh të dia. Kjo është pra regulli e drejtësisë së ligjit. Mos e kalo kufit e asaj që të ka ndodhur, që të është bërë. Pra, Perëndia vënte kufi në dhjatën e vjetër. Në qoftë se ti më vrisje, për shembull, birin tim, unë nuk do të vrisja të gjithë fëmijët, por një do të vrisja dhe unë. Sepse natyra e njeriut ka brenda një akmarje. Dhe me drejtësinë për e njeriut, drejtësia e njeriut është si robe e vjetër, e riparuar. Nuk punon drejtësinë e Perëndisë njeriu, por njeriu është akmar shumë i madh. Ka të këqija brenda, ka ndjenja të cilat nuk vijnë nga Perëndia. Ka urrejtje, nuk vijnë nga Perëndia urrejtja, nga djalli vjen urrejtja. Dhe Perëndia që të ruaj popullin e tij nën kushtet e drejtësisë, ndoshta dhe njerëzore, dha ligjë që mos të kaloj njeri u kufit, duke u dhe hequr nga djalli. Nuk është ashpërsia ose keq e Perëndisë të syrit kundër syrit, dhëmb për dhëmb, që thot, ose dorë kundër duarve, por është mirësia e Perëndisë që e pengon njeriu që mos të kaloj kufit që të cilat njeriu i kalon prapë. Në kundërshtim me hirin e Krishtit, që thot, në qofë se një dikush të qëllon në një faqe, mos e qëllon dhe ti, por ti kthej tjetër në faqe. Pse? Sepse ke mbështetje. Është të mërshme, vëllezër të dashur. Në dhjatën e re, kemi një mbështetës. Dhe që ta kuptojmë, sa e rëndësishme është që nuk jemi vetëm, që dikush në mbështetë, sepse ndryshe kemi frikë, që të mos kemi frikë as djallin, as fëmijët e djallit, as njerëzit, as botën. Çfarë na thot? Diçka të pabesueshme na thot. Do të guxoja të thoshja të papranueshme. Ja, unë dërgoj tek ju si dele në mes të ujërve. Por mos u keni frikë. Unë fitova këtë botën që janë ujërit, dhe kjo është fitoria, besimi juaj. Mos u trëm, pra, vetëm beso. Dhe në qofë se nuk beson, të kesh frikë pastaj. Por në qofë se beson që Jezu Krishti është Zoti tënd, shpëtimtari tënd, mbështetësi tënd, Perëndia tënd, shpëtimtari tënd, miku tënd, dhe në qofë se beson që Jezu Krishti dha shpirtin e ti për ty,
Në qoftë se beson dashurinë e Krishtit, i cili është i shprehur në të përditshmen të ndërtë, që nuk do të lëshoj, as nuk do të braktisi në të gjithë ditët, do jetë në krahun tënd, afër teje, atëherë mos u trëmb. Vetëm këtë Krishti mund ta bëj. Vetëm dikush i cili është Perëndi e vërtet, por i gjithëfuqishëm dhe i kudondodhur, por njëkohësisht dhe njeri i ngjashëm me ty, i cili mundet të eci me ti, të kuptoj. Një angjëll nuk mund të kuptoj. Çfarë do thot kam më dhëm koka, për shembull, kam dhimbje, nuk mund ta kuptoj. Një çfarë do të thot më bëri padresia ai, nuk mund ta kuptoj një angjëll pra. Një angjëll jeton në një angjëllit e Perëndisë në një ambient të prezencës të perëndishmërisë. Nuk jeton si njeri, nuk ka jetuar si njeri, nuk do të diaj që do të thotë zemër njerëzore. Çfarë do të thotë mendim njerëzor, dyshim, nuk i di këto një djall, një angjëll, më falni. Por vetëm Krishti i cili mësoi e pabesueshme ato që pësoi, nga ato që pësoi. Atje lart që qëndron në të djathin e Atit, e di shumë mirë, merr pjesë me të gjitha gjërat, merr pjesë pra në të gjitha gjërat, qëndron në të gjitha gjërat dhe të dashuron me dashuri të përjetshme si Perëndi, si njeri përsosur i pa mëkat të mbështet. Si Perëndi i përsosur është gjithmonë me ti. Falemnderojmë Perëndin, vëllezër të dashur. Çfarë ju them? Jemi mirënjohës tek Perëndia për këtë personalitet shumë të rëndësishëm që jeton brenda nesh, sepse ai që jeton brenda nesh është më i madh se ai që banon në botë. Por nuk është vetëm se banon brenda nesh, po dhe ne banojmë brenda tij. Ja me ndoni tani dhjatën e vjetër. Në dhjatën e vjetër nxirte kufi në hakmarje dhe në të keqje dhe në urrëtie tek Perëndia, që të mundet t'i mbajnë në paqe njerëzit. Dhe çfarë paqe? Paqe me frikë. Dhe çfarë frikë? Frikë njerëzore. Ku ti nxjerr syrin, ai do vit të më nxjerrë dhe mua pastaj. Ky ishte ligji, domethënë frika. Në dhjatën e re, nuk do të lëshoj të më nxjerrë syrin, do më mbështeti. Prandaj dashurojmë armiqtë tanë. Kjo nuk mund të na shajë, sepse na mbështet Krishti. Nuk mund të na bëjnë keq, për shembull, të armiqtë. Jemi nën një kujdes të lartë dhe në veçanti kujdes si bitë Perëndisë. E përsëris që ta kujtoni këtë gjë. Një kujdes i veçantë dhe një interes i veçantë si bi i Perëndie. Pra, në dhjetën e vjetër, ndërkohë që i dha si trashëgimi tokën e premtimit, një tokë që rrjedh mjaltë dhe qumësht, dhe ndërkohë që i dha qytetet të ndërtuara dhe shtëpirat e ndërtuara të gatshme që të banojnë dhe të jetojnë atje, duhet dhe të vendosi dhe ligjë frike që mos të hajë njëri tjetrin. Se këtë ketë një balancë, sepse ndryshe njeriu shumë, një kafë shumë i egër. Njeriu ai që nuk punon, që ai që është i ngjashëm me kafshët e egra, por dhe sot që duhet të mbaj, sepse është një zot i rregullit, jep zgjuarësi tek njeriu dhe vendos ligje. Çfarë ligje? E kuqe, jeshile, në qofse nuk ekziston e kuqja dhe jeshile, do të bëjmë karambol në rrugë. Do fi tjetëri dhe të filloj grushtin me ne pastaj. E ke vënë kur prishet një semafor në rrugë, çfarë bën njerëzit? Nuk mbliden më. Nga të sharat dhe nga të tjerat, nga shenjat me duar, gjërsa të zbres
dhe s'poshtë e tjetë në një i ri, fukishim do të rajde me dru. Ki është pra një riu? Kjo është bota. Dhe në këtë bot nga dërgonë si dele në mes të ukjerve. Bota janë ukjer, ata që dhe rëmbejnë. Po falemderojmë Perëndin, sepse Jezu Krishti është mik, bariu jonë më i mirë. Keni parë në një bari, këtë shikoj, të lëshoj ujkun këtë jaj delet, o të thje i kokën ujkut. Falemderojmë Perëndin, vëllezër. Falemderojmë Perëndin. Jemi në komplet siguri, në komplet me dashurin e Krishtit jemi sot këtu. Por letë vim për sëri tani në mësimin ton. Ate ke mos të hanin njeri tjetrin, dha ligj. Jetë për jetë. Të vrau dikush dhe ti një do vrasësh, ose më mirë do vrasësh atë që të vrau. Kjo është më sakta. Për drejtsinë njerëzore kjo. Vrave birin tim, gruan time, unë do të vras. Por vetëm kaq. Nuk do vras dhe gjithë familjen tënde dhe gjithë familjet tu. Por fillon tani Perëndia të ndaj, të veçoj gjendjen. Ta adhjet që dëgjohet dhe ajo nuk dëgjohet. Dhe këtu futet drejtësia e Perëndis tani. Nuk ti bën të gjitha një, sepse është vetëm që një, i vetëm që një zemrat dhe shpirtat e njerëzve, dhe çfarë do, dhe çfarë do deshte, dhe çfarë do deshte, dhe çfarë do mundet, dhe çfarë mundet, dhe çfarë mund të mundet, sepse i di të gjitha të tashmen, të ardhmen dhe të kaluarën, dhe Perëndia tani vjen, dhe jep nga hiri urdhëres të ndërtohen tre qytete. Kjo në qofse dikush bëhesh padash i padashur, pa e dashur vrasës, të mos shkoj ai akmarsi i vrasësit, shkon ta vrasi direkt. Dhe vendosi qytete në tre vende me qëllim që të jetë gati rruga që ai që vrau të jetë gati të shpëtoj, të vrasi, të vrapoj që të shpëtoj. Sepse brënda në këto qytete nuk mund të hi një drejtësia njerëzore. Ishte drejtësia e këmarjes. Dhe kjo, vëllezër dashur, është një parashikim shumë, shumë i rëndësishëm. Një pra qytet që të fshehet vrasësi, gjersa të tregohet në qofë se ishte me dashje ose pa dashje, në qofë se bën nga gabimi ose u bën nga urejtja. Vrasja pra. Sa e rëndësishme është për Perëndin, pra kjo, jo vepra, por ky rast, për çfarë si e bën këtë? Për pse e bëre këtë? Sepse ka vepra të mira, ekzistojnë, që bëhen nga lëvizjet e gabuara, dhe unë më bëm përshtypje kur e lexoj këtë, që thot apostoli Paul para mbi të gjitha në mënyrat ose në të vërtet ata predikojnë ungjillin, që të predikosh ungjillin është një vepër shumë e madhe, është e vepër perëndie, sepse nuk mund të shpëtoj njeriu por vetë se nëpërmjet besimit, dhe besimi vjen nga dëgjimi, nga dëgjimi nga fjala e Perëndisë. Nuk ekziston shpëtim me vepër vetëm të Perëndis, ashtu si shton ata mësuesit e rem, të komplet të ardhmet, Perëndia vendos ti të shpëtoj dhe ti të dërgoj në ferë, pra një mësim shumë i tmerrshëm, që filloi nga Agustini në 400 para Krishtit, pas Krishtit dhe mbaroj me gjallet me Lufer që me Kalinio, që edhe vazhdon të ekzistojë akoma. Është veprimi një anshëm i Perëndisë,
Pra, shpëtimi është përfundimi I veprës së Perëndis, por Ungjilli nuk na thot kështu. Jeni nga hari të shpëtuar nga besimi, thot. Dhe besimi vjen duke dëgjuar fjalën e Perëndis. Të gjithë dëgjojmë. Por si e pranon atë që dëgjon? E pranon me komplet pabesi, atëre djalli të ka verbuar mendje dhe nuk të lëshon të kuptosh fjalën e Perëndis. E pranon me mos vall ndoshta me dyshime, domethënë dhe është me ndoshta Perëndia dhe bën që të më shpëtuar, ndryshon jetën time, atëre të ka shpëtuar Krishti. Pra, shpëtimi është një ftesë nga Perëndia, por dhe nga pranimi Perëndisi, nga pranimi për njeriut ose jo pranimi Perëndis. Ne pranuam për shembull. Kur dëgjuam, tham, na le ta provojmë. Amin. Dhe na shpëtoi Perëndia. Dhe kur na shpëton Perëndia, atëherë fillon edhe na mëson. Na shpëton Perëndia dhe më vonë na hap mendjen që të kuptojmë librat dhe të na zbulohet dëshira Perëndisë e mira e përsosura. Nga hiri shpëtuam dhe nga hiri mbahet shpëtimi tek ne dhe nga hiri do të arrim gjenër e mbimin e kishës. Dhe Zotë thot hirë të ora, të më ndihmoj të bëj dëshirën e Perëndisë të mirën të përsosurën që nuk mundem dhe do të më shliroj nga mëkati që nuk mund të shlirojmë vetë. Ki është hiri Perëndisë. Ishtë shpëtimtari që na mëson që të mundemi të ecim dhe në ebë dhe forcë që të mundemi të ecim në dëshirën e Perëndisë të mirën dhe të përsosurin. Pra, kështu, kur një vrasës vriste një njeri, vraponte dhe shkonte shpejt në qytetin e Strehimit që të shpëtonte nga gjakmarrësi. Se kishte mundësi që të vriste, se kishte pushtet, se më vrave do të vrasë. Kështu ishte ligji. Ndërkohë që më vrave, unë jam tani, kam të drejtë që të vrasë. Dhe kishte edhe në mundësi Perëndia në qytetet e Strehimit që të ekzistonte mundësia e drejtësisë pa çka dhe njerëzore që është para Perëndisë. Dhe kështu, kur dikush futej brenda, akmarsi gjakut nuk mund ta vriste dhe shkonin plejt dhe gjekacit i shikonin gjendjen dhe në qofse ishte nga gabimi vrasja, atëhere i ipni mundësin që të këndroj në këtë qytet të Strehimit dhe nuk ishte drejt akmarsi që ta vriste, ta vrasi pra. Gjersa të vdesi gjykatësi, ose krye prifti. Dhe atëre ishte i lirë të dilte jashtë. I burgosur, por i lirë në vëndin e Strehimit. Por në kjo të se, pa dashje, me dashje, urente atë vrasësi, e qonin të aji që kishte drejtë akmerej dhe e vrisnin. Pse që të mëson të populli i Perëndis, sepse me uretje derdh gjak të pafajshëm. Pra, vëllezër të dashur, ekziston tek e keqja dhe tek e mira, e dashmja, me dashje dhe pa dashje, e cila është një ndryshim shumë i madh, i tmerrshëm, ose në panjohje, ose me studim të paraprak, përgatitje paraprake, për vrasje. Pra, Apostoli Paul flet gjëra të cilat ne nuk mund t'i kalojmë dhe mos t'i marim parasysh sepse janë të tmerrshme. Në komplet, në lidhje në njeriut, me Perëndin, me një Perëndi, që nuk pushon se keni dashuri, por njëkohësisht është një zjarë djegës dhe është të mërshme që njeriu të bie në duart e Perëndis. A
të të cilën Perëndia nuk e duron, është mëkatin me dashje. Në qoftë se ne mëkajmë me dashje, jo kemi mëkatuar, por dhe në qoftë se ne jemi penduar, gjaku i Jezu Krishtit na pastron nga çdo mëkat. Por në qoftë se vazhdojmë në vazhdim tani bëjmë mëkat, pa ndërprerje, pa frikë Perëndie, pa rëfim, pa kthim mbrapsht. Pra me dashje, atëherë, në qoftë se morëm njohjen e së vërtetës, atëherë nuk ekziston më flijim për mëkatet. Nuk ka ekziston gjaku Jezu Krishtit. U mbet forcën tek njeriu, sepse thet gjithmonë gënjeshta dhe është gënjeshtar. Një karakteristik, për shembull, janë flokët kur i lien. Do më thuash, janë një vazhdim, gënjeshtre vazhdim. Dhe bën me dashje, mund ta bësh pa dashje, sigurisht nga ose në panjohja ose në adobësia, atëherë nuk llogaritet. Sepse di gjëra Perëndia i parashikon, komplet dobësin dhe komplet mosnjohjen. Dhe në qofë se nuk mundesh ose nuk di, Perëndia do gjim mënirë të bëj këtë mësosh dhe do t'jap dhe forcësh këtë mundesh. Qëtar tham që është hiri Perëndis, nuk është këtë të tregoj mëkatin, por të t'japi dhe forcën këtë të qlirojsh nga mëkati. Ki është Krishti pra? Qëfar është hiri Perëndis? E di që çfarë duhet të bëj dhe më jep forcën që ta bëj. Pra, kur një njeri me dëshirë, me njohje bën mëkat, por nuk do të çlirohet nga mëkati, kjo është pra, nuk dua të çlirohem nga mëkati, më pëlqen mëkati. Ose një rast tjetër, nuk mundem të çlirojmë nga mëkati, dua të çlirojmë, por nuk mundem. Ashtu si shumë, kur u futa në kish, pa, di vite, pija cigare. Nuk mirja gjakun dhe trupin e Krishtit, ishte një mëkat i vetëm që kisha, i vazhdushëm. Nuk mund të aprisja duanin. Gjersa një dit, një të diel, në 84-ën, në gusht, 15 gusht, nga marsi kjo futa në 83-in, një vit e gjysmë. Më tha dikush, vëlla, bë agjerim dhe lutje dhe një të diel, zoti do ta presi. E besova, bëra agjerim dhe lutje, gjithë të dielën nuk piva duan dhe të ënë që uqeva nuk më intereson të më duani. Po desha pia, ki është hiri Perëndis pra, por nuk desha. Së pari, nuk desha, por dhe nuk mundesha pastaj. Qësha me në fillim, më përpara. Qësha me cigare në dorë. Tani, qësha, tani më vonë, qësha dhe nuk më intereson të. Po desha pia cigare. Por, desha dhe nuk desha të pia. Pra, ki është hiri Perëndis. Hiri që u dha në përmjet Jezu Krishtit. Kjo është u bë në përmjet Jezu Krishtit në jetën time. E pash dhe jo vetëm këtë. Mira raset të tjera nga këndet të tutje në pash të fukishëm hirin e Perëndis, por në qoftë se dua, mundem dhe vazhdoj, mundem mështë të vazhdoj, por vazhdoj, sepse mora njohjen e së vërtetës, atëre Krishti jo mbet forcën e ti. Dhe jo vetëm kaqë, por nga këndeje tutje vjen një kriz dhe një gjykim të cilën do të hash, do ish për para dëshirës në Perëndis, pasaj do ish gjykimi Perëndis para teje. Do ish për balë gjykimi të Perëndis. Dhe nuk do të mundesh ta përbaloj njeri u këtë gjë, sepse nuk ka mbështetës, nuk ka ilaci, nuk ka doktorin Krishtin, nuk ka gjakun e Krishtit dhe është i mbaruar pra më njeriu. Është
dështon, shkon në vdekje, është shumë të mërshme të biesh në duart e Perëndisë së gjallë, por ekziston me dëshirë dhe pa dëshirë dhe në bekim, thot apostoli Paul, dhe më pëlqen shumë kjo në letrën e tij te Korinthasve. Sepse në qofse predikoj Ungjillin, nuk është mburje për mua, po është e nevojshme për mua. Pse është e nevojshme? Dhe jo vetëm e nevojshme, po mjerun në qofse nuk e predikoj. Pse? Sepse ekzistojnë dy mënyra të bëj veprën e Perëndisë. E para me iniciativën time, që do të eci si njeri pastaj. Dua të bëhem predikus. Shkoj dhe studioj që të bëhem predikus. Dua të bëhem profet. Shkoj dhe studioj të bëhem profet. Ota shkoj më ndrisht, dua të bëhem theolog. Shkoj në një universitet dhe studioj për theolog. Kjo është iniciativa time. Shkoj me dëshirë atje. Por apostoli Paul nuk deshte as predikus të bëhet, as shërbëtor i Krishtit të bëj, por e pak e kapi Krishti, e çliroi nga mëkati dhe i thot: je i lirë nga mëkati, do të bësh shërbëtor vetëm tënde për mua dhe të bësh çfarë të them unë. Dhe të bëj çfarë të dua unë. Po sigurisht i thot Pali, atëre paga tënde do të jetë qiellore, i çliruar nga mëkatit bërë shërbëtori i Perëndis, jeta tënde, friti tënd do jetë në bekim dhe në përfundim jetë të përjetshme. Por ki kujdes tani. Ti u bërë shërbëtor, jo sepse deshe, sepse luftove, sepse u vështirësove, sepse mundove, por sepse unë të bëra, thotë Krishti. Tani mos kërko dëmë shpërblim për këtë gjë. Mos kërko nderë për këtë gjë, mos kërko lavdi për këtë gjë, mos kërko o çfarë do gjë tjetër njerëzore, bekim njerëzor, do me thëmë. Nuk dje dhe të dhash. Nuk mundesh dhe mundesh. U mundesh, unë, për shembull. Nuk deshe, nuk më kërkove dhe ta bëra. Tani thua jo unë, por Zoti. Mjerë unë, thot ai në qofë se unë nuk predikoj, sepse më dha Zoti ekonomi, më besoj Zoti ekonomi, dhe mbi shërbëtor dhe shërbëtore vetëmia, do t'jap nga frima ime, thot Perëndia, dhe do profetizojnë ata. Qëfar do profetizojnë? Ato që unë i them, mund të profetizosh në qofë se Perëndia nuk profetizon. Mund të predikosh në qofë se Perëndia nuk të jep. Mos thua se sa predikusi mirë që jam. Mos thuaj, do të ta bëj hirin e Perëndis për interesin tim. Do ta trizoj për... Para, kjo është lavdi dhe këtu ju mbetë gjitha më. Çfarë umbe? Hirin e Perëndis që bërën jetën tënde. Dhe kjo fse umbe se hirin e Perëndis, çfarë umbe të gjitha? Çfarë je në ligjë me tani, lufto, u mundove. Prandaj dhe, në kjo fse je atë, baba, nuk u bërë ti, baba, Perëndia të bëri. Në qofë se je nën, nuk u bërë ti, Perëndia të bëri. Dhe tani ki kujdes, mos kërko dëmë shpërblim nga birit tënd, mos i thuaj, ose mos kërko nga birit tënd të jetë dikush që të mburësht dhe të t'japin, të të lavdëroj të tjerë dhe regulon, mirë bënit që i zbukuroni fëmit, po mos e bënit e idhull fëmin, nuk është idhull fëmija tënd. Fëmija tënd është dhurat Perëndie. Dhe ke pra përgjegjësinë si shërbëtore ti japësh ushqimin e dur në kohën e dur. Kush është besnik
shërbëtor besnik, që të cilin Perëndia e vuri në shërbimin e tij, është ai që ka kuptuar që ka detyrim që të japi ushqimin e caktuar në orë të caktuar. Të bëri atë, të bëri baba, të rritesh fëmijët në hirin e Perëndis, të bëri nën, ki kujdes se nga ki fëmi varet shpëtimi tënd. Nuk është pak e trashëgjë, nuk është pak e rënd shumë. Në qoftë se këndrojnë fëmijët tanë, do shpëtojnë gratë. Shë rëndësishme është të kuptojmë që Perëndia kërkon nga ne me dashje të bëjmë ato që Perëndia na i ka dhënë. Dhe pa interes. Kush është mburi i apostolit Paul të predikoj ungjillin e Jezu Krishtit pa interes? Nuk më dohë më zbutloj miqësit e mija, dëshirat e mija. Nuk do të më përmbushi dëshirat e mija, grua ime që më dhure Perëndia. Unë do luftoj ta bëj atë të lumtur. Dhe përkundrazi, dhe gruaja mua, nuk do të dëshiroj të bëj dëshirat e saj buri që i zgjodhi ajo, por ajo do ta bëj burin të lumtur. E kuptoni tani sa e rëndësishme është që me dëshirë dhe pa dëshirë të vendosi në një kishë të shenjtë. Me dëshirë do të shërbesh si tip i një besimtari. Shiko sa bukur që është kjo që thotë apostulli Paul tek Timotheu. Ta bëu tipi i besimtarit, jo në bukuri ose në fjalë ose në ndryshim, në dashuri, në frim, mësirë dhe frim Perëndie, në besim dhe në shenjtëri. Nuk të vendosa brenda në kishë që të vinë të gjithë të shërbejnë. Nuk më mori asnjëri telefon, thua, asnjëri do të marri. Nuk interesua asnjëri për mua, asnjëri nuk të interesot, sepse i ka larguar Perëndia. I ka larguar që ti marrësh ti telefon. Ti të interesohesh për të vëllezrit e tu. Ti të japësh secilit vëlla ushqimin e veçantë dhe në orën e veçantë. Çfarë do thot në kohën që duhet? Do me thënë, fëmia, kur është i vogël, bebe, duhet ta ruash. O, do më prishi atë bukurin time, roba, do më bëjpis, edhe nuk e mbaj. Pse? Ta dha kje ta ruash, fëmin. Ta dha kje të jetë një tip i fëmijës, brënda në kishë, birit tëndë. Nuk ta dërgoj kje të jetë një manga, por të jetë një biri bekuar, shiko që fëmijët e bekuar i dhuroj Zoti motrës dhe vëllajt. Shiko qarë vajzë të bekuar, por unë vajzën e dua t'i vëzën qik pantalona, torsakja, t'a bëjtë të bukur, t'i vëndë qik flokët kështu. Nuk e them për njeri këtë, kini kujdes, është mënira e jonë, është zakonit tonë, mirë bëjmë që i regulojmë dhe i zbukurojmë fëmijët tanë. Por u bë madhe, u bë 8 vjeç, u bë 10 vjeç, çfarë thua? Përsëri do t'i vësh ato bukurirat e vogla? Tani ke kujdes do t'i vësh fustanin e gjatë, që të duket e respektueshme para Perëndis. Tani nuk do ta qetësh me flokë të shkurtra vajzën, por me flokë të gjata, si sot fjalë Perëndis. Në urdhëres me gjithë respektin. Pse? Sepse është hiri Perëndis që ta dha. Bërë hiri Perëndia dhe ta dha dhe shikot që të jesh një tip besimtari. Si do ta mësonsh fëmin?
thëret qanë dhe ti mos, je mos kopçarës, i nga smon të tjere, ti shqetson, dhe do qarë dhe të bëj, do bëjmë atët të mundurën më të mirën, që ta pushojmë fëmin, por është e nevojshme që ne të kujdesemi për të tjerët, sepse i dashurojmë të tjerët. Është dikush që nuk e të gjonë mirë. Mos e shqetso, dhe nuk mund të të gjoj fjale përëndis, rritën fëmijët, do studiojnë, që të bëjnë qëfar, të shërbojnë Zotit. Qëfar i mëson fëmijëve? Të bëjnë manges, të bëjnë akmarës, të bëjnë më të mirë nga të gjitha, më të bukur nga të gjitha? Jo, por më të përullur nga të gjitha bëjnë. Më të shenjë nga të gjitha bëjnë. Më të respektushëm nga të gjitha bëjnë. Pse? Sepse bërë hirë Perëndia tek ti dhe të dhuroj fëmi. E kuptojmë, vëllezër, këtë sa serioze është që të njohim hirin që bën Perëndia dhe të lavdërojmë Perëndin për hirin që bëri Perëndia. Dhe të bëhemi një tip besnik dhe të bëjmë dhe ne të kemi harin hirin e Perëndis në kish. Shikojmë tora, kemi një tip tjetër dhe kemi një familje që është komplet, është tip, kjo është një dhurat Perëndie. Dhe mos thuaj, është dhe vllai më i mirë, më shikoni, jam vllai më i mirë. Por thuaj, jo unë, Perëndia, asnjëri nuk është më i miri. Të gjithë jemi të në ketë të skurjasura, të ndryshkura, të jemi të pavlefshëm, të gjithë jemi të kotë, të gjithë jemi shërbëtorë, dhe të gjithë dëshirën e Perëndisë të bëjmë, të kemi kujdes çfarë të themi, jam i pavlefshëm Zotë, sepse bërë atë që kisha borxh, duke përfunduar vëllezër të dashur, brenda në kishë, bëjmë atë që kemi borxh. Pse? Sepse jemi të detyruar, jemi borxhlinj. Në të gjitha i kemi borxh tek Perëndia. Çfarë është ajo që kemi dhe nuk na e ka dhënë Perëndia? Që është ajo që jemi dhe nuk na e ka bërë Krishti? Jemi pra borxhlinj. Dhe për këtë bëjmë çfarë kemi borxh. Çfarë kemi borxh? 1000 talanta kemi borxh. Dhe nuk mund t'i shlijem, prandaj dhe atë që mund të bëjmë, të paktën, atë bëjmë. Dhe çfarë bëjmë? Së pari, vim në kishë. Qëndrojmë në mësimin e apostolëve, në ndarjen e bukës, në shoqërime, me njëri tjetrin, në lutje. Nuk vim kur na kujtohet, ose kur jemi të çlodhur, ose kur nuk kemi punë tjetër për të bërë. I puna jonë është që të vim duke pritur Krishtin brenda në kish. Se para, dita, duke shërbier Krishtit dhe vëllezit brenda në kish. Kjo është ajo që ne kemi borxh. Kemi borxh që të shërbejmë vëllajt, motrë. Ke borxh të jesh tipi i besimtarit. Dhe atëre do të kesh sukses. Do kesh sukses frimëror, sukses familjar, sukses kish në kish, sepse Perëndia nuk është i padrejt të largoj veprën tënde dhe mundimin tënd duke shërbier dhe vazhdosh të shërbes vëllezrit e tu. Amin.